Partia Demokratike denoncoi disa javë më parë planin e Edi Ramës dhe Derion Velijet për të ndërtuar qiell gërvishtës brenda parkut liçenit. Të dy heshtën dhe akoma nuk kanë dhënë llogari për vendimin e tyre i cili lejon që kryeqytetit i hiqen një pjesë e mushkrive të tij për të zëvendësuar me beton. Qytetarët e Tiranës duhet ta dinë se kafshimi i parkut liçenit për interesa të mafjes së ndërtimit, të lidhur me bashkinë dhe me qeverinë, është pjesë e planit të ri të Tiranës. Plani mafioz Rama Veliaj ka ndryshuar planin e vitit 2013, i cili ndalonte rreptësisht ndërtimet në çdo lulishte apo park të qytetit. Në planin e ndryshuar, kundër interesit qytetarëve, hyrja e parkut liçenit tashmë kthehet në shërbime, banim plus institucione. Me pak fjalë do thot beton masiv për parkun e liçenit.